Data 29 shkurt kanë bajtur gjithmonë një magji ndryshe. Por çfarë kanë të veçantë personat që kanë lindur në këtë datë, e cila vjen çdo 4 vjet? Le ta fillojmë nga fakti që në gjithë botën ka rreth 4 milion njerëz që kanë lindur në ditën e fundit të shkurtit. E thënë ndryshe, rreth 0.06% të popullsisë së planetit. Zakonisht, ata e festojnë ditëlindjen një ditë më parë ose një ditë pas, pra më 28 shkurt ose më 1 mars. Sipas statistikave, shanset për të lindur në vitin e brisht janë përafërsisht 1 në 1500. Shumë besojnë se njerëzit e rindur në një vit të brisht kanë më shumë fat, janë më të lumtur dhe ndryshe nga të tjerët. Thuhet gjithashtu se ata mbartin një intuit të fort dhe shumë talent. E në këtë pikë, nëse i hedh një sy listës e emrave VIP që kanë lindur në këtë datë, vërtetohen shumë gjëra që thuhen lart e poshtë. Nga personazhet e njohur shqiptar, Capital T është më me fat. Dhe ai është i vetmi që ka lindur në 29 shkurt. Shpesh ka shkruar për këtë fakt dhe ka treguar se festimet i bën një ditë përpara. Më 29 shkurt kanë lindur edhe Mel Gibson, Sandra Bullock, Christina Aguilera dhe Scarlett Johansson. Kjo është dita e vetme e vitit për tej kohës dhe hapësirës. Ndaj, ata që kanë lindur në këtë datë, sipas numerologëve, janë karakterizuar gjithmonë nga një prirje jashtëzakonisht e lartë për krijimtarinë dhe artin.